Administratori i Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID Mark Green tha në një bisedë për Zërin e Amerikës se Kosova ka shënuar përparim të madh, por duhet të punojë edhe më shumë në punësimin e të rinjve, fusha në të cilën tha ai është përqendruar më së shumti së fundmi edhe puna e kësaj agjencie. And I think increasingly we're working to help create jobs for young people. Mendoj se çdo herë më shumë po punojmë në ofrimin e ndihmës për të krijuar vende pune për njerëzit e rinj. Kosova është një vend shumë i ri dhe jo vetëm si shtet apo qeveri, por edhe si popullsi. Ka aq shumë njerëz të rinj të mrekullueshëm me ëndra të mëdha dhe plot energji. Prandaj ne po mundohemi të punojmë me qeverinë për të gjetur mënyra që të krijojmë vende pune e t'i ngazllejmë këta të rinj, t'u japim rast atyre dhe ëndrave që kanë, tha ai. Zoti Green tha se qeveria në ardhje në Kosovë duhet t'i ketë në rend të parë qytetarët dhe të jetë e përgjegjshme ndaj tyre. This is a government that needs to continue to respond to people. Kjo qeveri duhet të jetë në gjendje të vazhdojë të përgjigjet njerëzve. Është shumë e qartë se njerëzit po kërkojnë ndryshim, jo vetëm në Kosovë, por në shumë pjesë të botës. Prandaj mendoj se Chelsea do të jetë për qeverinë që të vazhdojë të dëgjojë njerëzit dhe të përgjigjet atyre dhe ne kërkojmë mënyra që ta ndihmojmë atë në këtë drejtim, tha Zoti Green. Ai përsëriti përkushtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në përpjekjet e Kosovës për rrugën e saj evropiane. Our relationship is with the people of Kosovo. Marrëdhëniet tona janë me popullin e Kosovës. Kjo është një aleancë shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Miqësia mes njerëzve të dyja vendeve është e thellë dhe e fortë dhe ne presim që marrëdhëniet tona dhe miqësia jon të vazhdojnë në këtë drejtim dhe këto do të jenë edhe udhërrëfyes për punën tonë këtu, tha ai. Administratori Green qëndroi për një vizitë në Kosovë për të mbështetur veshtjerash projektet për energjinë që financohen nga korporata Sfidat e Mijëvjeçarit, si dhe projektet për të rinj, siç është hapja e platformës së internetit Youth Lead Global në Kosovë, që synon t'i afrojë të rinjt nga vende të ndryshme në përpjekje të lehtësojë realizimin e ideve dhe projekteve të tyre. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.